A duhet një moment që dhe forcat e reja politike të mendojnë në mënyrë pragmatike, si pas jush? More dale me se duhet mbledhur votat. Po për Berishën këta e kanë ultimative. Do ishte, ose gjithë kjo që pam deri tani, ishte cinike në kuptimin që të shikoje këtë grindje që ekziston mes partive të vogla në këtë të reja, po i quaj, se kjo është terme më saktë, në këtë nivel. Pra, të shikosh me gjitha të nuk gjendet një emërus minimal i përbashkët mes dy të rinjve, figurave të reja politike që nuk kanë hipoteka nga e kaluara që të kenë kaq shumë diferencë dhe të divergjojnë kaq shumë. Do më imagjinoj qytetarët e thjeshtë se si ndjehen kur e shikojnë këtë diferencë. Dhe çfarë edhe ne që nuk ka bizet me njëri këtu mentor. Ashtu ë? Pse është keq të kesh diferencë? Vendin ku jo, unë e shikoj, domethënë është keq të shahesh të thyesh, po, qëndrimi yt, ide të ndryshme, po drejtohemi produktive, po. Është puritan, mirë po në skenën, dakor, në këtë skenën ballkanike kemi një model të ngjashëm me vetëvendosjen, e cili e nisi si lëvizje në 2005, në 2010 është ndruar parti mori pjesë pra në zgjedhje dhe ju deshën 20 vjet që ta firmojnë si parti e parë. Pra, unë kam vështirë që ta kuptoj këtë kokëforcin tuaj për të mos bashkëpunuar me ndonjë parti, a me ndonjë grup partish, kundër qeverisë në pushtet, kundër Ramës, ndërkohë kur çdo llogari dhe më optimiste e juaj do t'ju detyrojë që të bëni kompromis. Ju thoni që do dali Rama nuk do të shumicë, apo jo. Dhe ju do jeni pjesë e kësaj shumice, po themi në pikpamje, në kuptimin bashkë me partitë e tjera kundër Ramës. Pra do duhet bëni koalicion me dikë nëse doni të hyni në pushtet. Do hyni në pushtet. Jo, ne nuk e duam pushtetin si qëllim vetvete. Po çfarë doni? Pušteti është instrument për të realizuar ide, programe. Çfarë doni? Duam që sot mobilizojmë shumë qytetarë për t'ju kundërvënë qeverisë, dhe duke ju kundërvënë qeverisë, i kundërvijemi njëkohësisht oligarkisë ekonomike dhe sistemit vjetë partijak, dhe dyta, sigurisht në të ardhmen e parashikueshme, duam të jemi partia që do ta qeverisë Shqipërinë me nëpërmjet ideve të veta përparimtare. Këtë do një parti. Unë nuk dua post për vete. Unë nuk po vdes ti as deputet, as ministër, as kryeministër. Unë jam i vetëvendosis, dhe vetëvendosja që po ju them. E kam dhënë me provë faktin që nuk më bëhet vonë për deputet lëkun. Vetë ka marrë vendimin që nuk do isha i pari në listën e deputetëve të Lëvizjes Bashkë dhe sot kemi një deputet shumë të mirë në Kuvendin e Shqipërisë, Redi Muçin, që po na përfaqëson më së miri. Sigurisht. Pra, për mua dhe për ne Lëvizjen Bashkë nuk ka rëndësi posti personal. Nuk ka rëndësi po si do arrini të qëllimi, ta mora shembull e vetëvendosjes. Edhe vetëvendosja bëri koalicion me LDK, bëri koalicion. Pra bëri koalicion. Që alternativa për të ecur përpara, sot që udhëheq protesta, nesër që qeveris vendin, është Lëvizja Bashkë. Duhet ta themi të vërtetën. Qoftë unë mendoj që kjo është e vërteta, duhet të them. Unë kam një raport shumë intim me të vërtetën politikisht. Nuk jam këtu as për të bërë kompromise, as për të bërë lajle lule, as për të bërë propagandë, te stacioni final. As për të thënë që jam kryetar partie pa qenë kryetar partie, nuk kanë sens këto gjëra. Duhet thënë e vërteta, e qartë, e plotë. Po ju jeni duke propozuar diçka irrealiste. Pse është irrealiste? Sepse ju thash një shembull vetëvendosja që nisi si lëvizje, që kishte qasje radikale, antisistemike, antiperëndimore, madje ishte edhe anti-neokolonialiste. Këto ishte në programin e saj. Dhe ju desh bënte koalicione me LDK-n, me AK-n, me partitë me nismën, dhe ju deshën 20 vjet për të ardhur pushtet për të bërë 50% e votave. Ju jeni duke parashikuar... Kosova ka një problem. Ka një 20 deputet që nuk vinë nga vota popullore proporcionale, po janë automatikisht minoritet. Po në qinë që po thotë. Po qinë me deputet. Po qinë atë dhe vendosja do kishte shumë më thjesht që më herët të qeveriste. Unë me gjithë dashamirësinë edhe me atë, po themi, mirë kuptimin, edhe ndaj, po themi, idealizmit ti, Ky është dhe pragmatizëm. Jam duke i thënë në një farë kuptimi. Pragmatizëm ti besosh. Me gjithë mbështetjen tënde fuqishme morale, prapë se prapë, jam duke i thënë që ajo çfarë ai është duke mbrojtur prej shumë vitesh, ka shumë nota të fuqishme utopike, sepse ky thotë unë jam kundër oligarkëve. Do të thënë jam kundër kapital, jam kundër këtyre, jam kundër kapitalizëm, jam kundër opozitës. Pa oligarki. Pra do t'i krijoj bizneset, do ta krijoj kapitalizmin shqiptar, do t'i krijoj partitë e reja, do ta krijoj që duket pak utopike kjo. Pra që jemi vend normal është utopike. Jemi vend normal. Bravo. Po jemi vend normal është utopike mendoni ju. Unë mendoj që është realiste. Dhe mendoj që është pragmatiste kjo rrugë, se jam dakord me Andin këtu. Do të thënë, ky është kombinimi idealizmit qëllime me pragmatizmin mjete.
Do thënë, ne jemi të vetëdijshëm që nëse kompromentohemi, humb Shqipëria shansin për çuar përpara këto ide. Që unë bëhem aleati Sali Berishës, ore mund të fitoj deputete, ministra e kështu, po do jetë si thotë ajo, hija ime që jeton, jo unë. Unë do kem marrë fund moralisht si njeri. Dhe kjo vlen si për Edi Rama, si Sali Berishën, si gjithë Unë që ty bëj dakord për personazhe problematike politike. Ju mungon që të bëjnë dakord, se ti thua po të bëjnë zgjedhje parakoshme tani ai nuk do jetë shumicë. Unë kam besim që shumica e shoqërisë shqiptare do votojë këtu si e dakord, e kupton? Shiko, sa do të mundohesh të vjedhësh kur ka një mleth kaq të madh, dhe kur qeveria është në ditën e vet më të vështirë, dhe ku njerëzit kanë filluar të mendojnë që Rama nuk është i pushtetshëm, pse? Se njeriu normal në rrugë mendon sot që spaku do i shkojnë zy Ramës. Pra Rama nuk është ai hija e cili tremb më, aq sa ka trembur më parë. Pra kur një kryeministër ka zëvendjen e vet që po ja shkuli nga thonjt, dhe ku njeriu normal mendon që ky mbas një muaji apo mbas 2 muaj do shkojë vetëm në spak, sot është më i dobët se kur do herë. Dhe pikërisht sot që është më i dobët i përkthehet dhe si përkthehet ky reagimi qytetar që sot që njerëzit nuk dalin më pra. Me këtë logjik njerëzit duhet kishin mbushur sheshin. Me këtë logjik që thua që ta lëmë Ramën pas qeverisje edhe 1 vjet edhe 2 vjet do thotë ja për shkoh. Po pra, me këtë logjikën që ti po thua, do duhej që sheshi të ishte plot me njerëz. Do doja shumë që ditën që do thras Lëvizja Bashk protestën e ardhshme, ta jepnin mediat. Sikur ta jepnin mediat, se nuk na lajmëron asnjëri. Unë të siguroj që ai shesh para parlamentit do mbushet plot. Fatkeqësi, sa herë që thrasim ne protestë. Shesh i vogël shumë ai. Po nuk është i vogël, jo, shumë i vogël si shesh. Ose ki problem. Po doja her pas here shkon ta shesh nga që është i vogël. Se mbushet kollaj. Por kemi ndorë media ta japin lajmin. Unë siguroj që të them ti një sekond ti them një gjë se ikën nga këtu dhe ikën kontekst. Mungesës informacionit, çfarë do të them? Zoti Qori, unë personalisht për këtë kaq unë një mision bëj. Ju do t'ju kemë në plan të parë për 2 arsye. Së pari sepse kështu mendoj, ju lapajnë, qejnë, dhe që të dalin forcat të reja, njerëz të rinj, që duan të jenë pjesë tjetër. E arsye parë se kështu mendoj unë. Që dhe bën emision dhe prapi fut të gjithë. është bërë kjo klisheja. Ore këta të rritë se Ore ti mbaj veçevesh, po veçevesh je ti ore. Të lapsi dhe sa njerëz që të lexojnë e të gjitha, unë kam këte, po forcat politike në gjithë botën gjithmonë kanë alternuar për të bërë një ndryshim të rëndësishëm. Po të bashkohet me syrin dhe me temën mund të kishim më shumë lexues. Po të nga beson të asnjëri të bashkë. Prandaj pra, janë gjërat pa krahasuar. Duam të rim. Ky krahasim ti bën ti çalon shumë. Po nuk ka rëndësi, çalon shumë si. Dakor. Si krahasim. Po çalon më burr. Se s'ka lidhje. Nuk ka lidhje kjo. Po se nuk do bashkojmë për të marrë pushtetin. Ne kemi një etikë krejt tjetër. Etika jonë është etika e këtij është etikë politikanit. Ky mban përgjegjësi, ky kërkon vota. Dhe vota do t'i kërkoj me gjitha mënyrat. Unë s'kërkoj vota. Unë kërkoj të më shikojnë. Jo me gjitha mënyrat, ylli. Se ti gjitha mënyrat do kishin pranuar para. Me të gjitha mënyrat nuk thash me vrasje, më burr. Thash me të gjitha mënyrat e likshme. Me të gjitha mënyrat që lejon. Lejohen, që pranojnë që lejon ligji, ti do t'i kërkosh dhe morali. Morali nuk e dim. Jo, morali nuk e dim se në gjithë botën. Ore në gjithë botën tani ka ardhur. Në gjithë botën pjesa dërmuese atyre që kanë ardhur. Mos përmend emra, ai vetë merr tjetrin atje, ta merr zvar, do marr tjetrin, do të marr Groenland, do të marr tjetrin, kanë ndryshuar gjëra totalisht. Morale më quhen ti këto. Po nuk është morale, po ç'po kam unë me ata do. Jo, më keme çfarë ndodh me politikën. Gjithë politikë e botës është e zhytur në amoralitet, vetëm ti do jesh. Edhe aty ku është amoralitet, ka njerëz që luftojnë në emër të moralitetit. Bëju prift më. Jo, më s'ka nevojë të bëj prift. Ja ke shembullin e Bernie Sandersit. Bëju prift edhe Jerat. Që është politikan i përkor moralisht, i suksesshëm dhe që sot është figura kryesore e opozitës amerikane. Bernie Sandersi. Bernie Sandersi. Po Sandersi ka fituar opingat e sherrës. Po mirë, po një herë të fitoj Sandersi, ndryshon politika globale. Po kur do fitoj më? Po kur do fitojmë marrni? Sandri se Sandri po shkon në vjetësh. Po fryma e Sandrit. Ai do të ketë qenë i ndershëm edhe kur ka qenë i ri, e kupton? Po. Edhe sot që ka patur 90 vjeç, vazhdon të mos marrë asgjë. Ky është jemi duket thënë. Jemi okay tani. E dyta që unë jam me ju, është akoma më rëndësishme. Sa partia sot. Partia Socialiste dhe Partia Demokratike kanë marrë vendim, nuk dalin në media përveç se vetëm tek dhe jo të përplasen dhe ndaj unë jam me ju. E shoh edhe këtë si një shpresë për të vazhduar programin, për të vazhduar sepse ata thonë, këtu do vi për shembull vetëm Flamuri, flas. Ose tjetri, tek, nuk del me Nazarkon, nuk del me Bushatin, nuk del me tjetrin. Atëherë unë kam këtë hapësirë vëlla. Dhe ja, je di që unë jam i vetmi që s'kam bërë një numra për. Jo, nuk bën ti jo. Edhe po me këtë, për këtë arsye jam unë me ju.
Kjo është arsye. Zonja Kalaja, zonja Kalaja nuk është... Ka ikur nga partia. Ika tha, e dëgjove ti? Ika tha pra, erdi këtu. Ika me nuk jam, po mos stres doktori, tash edhe të merr prap. Jo tha, përfundimisht nuk jam. Atëherë Lapaj e bëra të nxemjen dhe tani dilde një herë, nuk e ka bërë, thuaj ti Bir Rozhani, telefonit. Se vjen vërtet këti. Edhe mund vinë tëre, po i vitnin kariket. Se dhe kariket nuk ka shumë. Shko, para se të dalë Lapaj, nëse duhet shtuar diçka, ajo që unë që është një moment i përbashkët me gjithë të diferencimin që është mes tyre partive të reja, është edhe kauza me cilën këta duan të vinë pushtet. Që është kauza e korrupsionit e kalbëzimit sistemi, që është e vërteta, po të shikohet që sistemi... Përpiqeni për Lapajin. Shkak qëndrimit gjatë pushtet është duke... Se në dha fjallën. Duke rënë copa. Mirë po, kjo kauz me gjitha... Përse do thonë është politikan që nuk mba fjallën. Ishte aktive, spaku ishte i fort, edhe në majtë të këtij viti. Dhe nuk arriti do të mobilizon të popullin shqiptar. Nuk është që duhet dekurajoj ty, po më duket një lloj përtatësie politike që të shpresosh, që ta mobilizosh popullin shqiptar thjesht dhe vetëm me dosit 16.000 faqe, me ato që nxjerr spaku në një mënyrë ose në një mënyrë tjetër për opinionin publik. Unë kam, dhe Lapaj tha diçka që mu duk shumë e logjikshme dhe e mënçur, çështjen e kohezionit social, ose të kauzës sociale, si pasojë, se kohezion është një gjë tjetër, kauzë një tjetër. Sot pash protestuesit e Durrësit. Pra, jo pse ata protestonin për shtëpinë e tyre, por sepse ata protestonin duke u nisur nga dëmtimi i shtëpive të tyre, i pronave të tyre, ata po denonconin praktikisht gjithë atë sistemin ekonomik që ka shkatruar hidrovore, që ka shkatruar kanale kulluese etj.